mërshëm. Nga friga Allahut, në friga Allahut ja fillon thirjen dhe pejgambert Allahut. Nohi a.s. ja tërheqi vareqen popullit të vet nga dënimi Allahut. Pra e friksoj i popullin e vet nga dënimi Allahut, që dietar kanë thonë se thirësim duhet të fillon thirjen e ti duke i frikë njerëzit nga dënimi Allahut, duke i friksu njerëzit nga Allahu Azogjel. Po ashtu, Hudi a.s., po ashtu dhe Musaj a.s., po ashtu dhe pejgamberi sallallahu a.s. Pa ata Ibrahim ibn Sufjani tha, nëse frika pushon në zemër, nëse frika Allahut hin në zemër, frika Allahut ka kapacitet që ta gjegë çdo dashuri të dunjos. Frika Allahut atë që e gjegën çdo epsh në zemër, çdo epsh që ekziston në zemër, frika Allahut tha e gjegë ata dhe largon dashurin e dunjos. Dhe frika Allahut që ekziston dhe pushon në zemër e ban gjuan që mos të flet, mos të miret shumë për dunjo, po të miret për ahiret. Dhe Nuni thot, e nasu alat tariki, njerëzit janë në rrugën e Allahut për deri sa kanë frik në zemrat e tyre. Atë ditë që nuk kanë tut nga Allahut, ato e kanë humbë rrugën Allahut. Ebu Hafs transmiton dhe thot, el khaufu sautullahi ju kauimu bihi shari dina në beb. Friga Allahut tha kam gjike Allahut që i drejton ata që e kanë humbë rrugën Allahut. Friga Allahut ash kam gjike Allahut që Allahu Azza wa Jall i drejton ata që e kanë humë rrugën e gjennetit me on të frigës Allahut. Ibn Kajmi, kur këfet për frigën e Allahut, thot frigë Allahut është shkalla më e lartë në rrugën e gjennetit, nga se frigë Allahut është obligim i domosdoshëm dhe që e rinjallë zemrën. Për atë Allahu Azza wa Jall i ka porosit të ropë të ti duke i thonë, fela të khafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, mos keni të ro dhe frikë të qertë, mo friksoni vetëm mu nëse jeni besimtar. Wa ijaje ferhabun, pra vetëm mu të kemi frikë.